me gjithçka është perfekt. Absolutisht po. Tani koha natyrisht që të ti përvishemi asaj punës së sotme, shkojmë tek pjesa e bëjmë gati eventualisht për kualifikime dhe për gara doktoresh nuk dua lësh lehtë bashkëpartiakëve thuaj se I sfidon nga ky moment. Ushtrim nuk e thash Unë t'kallume këm qenë sportiste aktive, këm qenë hendbolliste aktive, okay. Këm lutë dhe basketbol, I një krejt të lunat, volleyball, basketbol, po hendbol këm qenë hendbolliste aktive, këm lutë për ekipin e dëqonit, që kanë qenë ekipet kualifikuar dhe që kanë bëjt pozitat e para në sport, deri so unë bëllë në gjdo aktivitet, dhe më thëmë para luftës se këm dëprej, kështu që edhe e këm një familje që gati gjithë janë sportistë, vëllom në këm posë volleyballist, po ka qenë edhe trajneri volleyballit, kështu që jemi një familje që duam sportin dhe unë kam qenë një sportista aktive. Absolutisht, jo se se pas kemi ditë, kjo është informacion shumë I duhur për gjithë ata cilët neve në ndjekin, andaj duke ditur afinitetin tuaj për sport, Kjo është një paralajmërim I bollshëm se do ta kemi gjë vështirë me ju. Shumë. Do të shohim. Faleminderit shumë doktoresh, edhe kthehemi pas pak.